Do të flasim për cilësinë e barnave në vend dhe mundësinë për të siguruar ato, sepse një studim i organizatës botërore për të dhënat në shëndetësi sjell një raport shumë interesant për mendimin tonë. Ndjekim insertin dhe bisedën me të ftuarit në studio. Siguria e barnave, rimbursimi i tyre, përdorimi pa kriter, marrja e barnave të ndryshme pa recetë e tjerë, ka qenë dhe mbetet gjithmonë një problem i shoqërisë sonë. Në kuadër të një studimi të Institutit Agenda, u zhvillua një anketim rreth barnave mjekësore në 7 qytetet më të mëdha të vendit: Tiranë, Durrës, Fier, Elbasan, Shkodër, Vlorë dhe Korçë. Anketimi u realizua duke dërguar 2000 mesazhe, krejt rastësishme, në këto 7 qytete. 1112 banorë e klikuan linkun e pyetësorit të dërguar në mesazh dhe e plotësuan atë, ndërkohë që kampioni u ripeshua statistikisht për të përfaqësuar popullsinë e rritur të këtyre 7 qyteteve sa më mirë gjeografikisht, demografikisht dhe politikisht. Pjesa dërmuese e qytetarëve beson se ilaçet që qarkullojnë në vendin tonë nuk janë të sigurta. 38% e tyre kanë pasur nevojë për trajtim shëndetësor me medikamente dhe nuk kanë pasur mundësi ekonomike t'i blejnë ato, ndërsa 19% prej tyre i kanë blerë me vështirësi. Sot në Jetë Shqiptare diskutojmë gjatë mbi sigurinë e barnave në Shqipëri, si dhe kulturën tonë mbi përdorimin e tyre. Një tjetër temë që na ka bërë ta nisim diskutimin më herët që në çastin që ju ndiqni të insertin dashurmish, ju prezantoj me të ftuarit në studio. Së pari ju prezantoj me zotin Besnik Jaka, ish drejtori i Qendrës së Kontrollit Barnave. Përshëndetje, mirëseerdhët zot Jaka. Përshëndetje, mirëseerdhët gjithë. Faleminderit që jeni me ne. Ju prezantojmë gjithashtu me Arba Dyrmishi, farmaciste. Përshëndetje, mirëseerdhët. Përshëndetje, kënaqësi që më keni bërë të ftesë, sidomos sot që është dita botërore e farmacistëve dhe gjej shkas dhe përshëndes të gjithë kolegët e mi gëzuar festën. Dhe përgëzim e vërtet për punën e shkëlqyer që bëni, sepse syt nga mjekët dhe nga farmacistët i kemi, kështu që bëni një punë të jashtëzakonshme kur bëhet fjalë përshëndetjen që e kemi kaq të rëndësishme. Zoti Jakaj, si çfarë po? Pa më bërë pyetjen edhe unë për shkak se është dita botërore e farmacistëve, duke qenë se është një shërbim shëndetësor jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe don vëmendje të madhe, ju uroj shumë suksese dhe gëzuar ditën botërore të farmacistëve, gjithë farmacistëve të botës, dhe do ju bëja thirrje ta konsiderojnë veten mjek. Nuk është biznes, është shërbim shëndetësor. Absolutisht. Po ndërkohë, meqense dua të ndërlidhem te kjo fjalë që ju that, farmacistët janë edhe mjek. Si e shihni raportin e shqiptarëve me medikamentet, me farmacistët dhe me farmacinë? E di pse ju a bëj këtë pyetje zoti Jakaj, sepse nganjëherë ne bëjmë mjek të vetvetes, shkojmë te farmacistët dhe i themi, kam këtë shqetësim, jepni një ilaç, pa kaluar nga mjeku. Si e kemi ne këtë kulturën? Duke qenë mjek klinicist, se jam nefrolog në profesion, por duke qenë edhe në menaxhim shëndetësor, po. Është një problem që unë kam thënë, nuk jam lodhur asnjëherë, kemi përsëritur me 10 herë, një nga dëmët më të mëdha që ne i shkaktojmë vetes, pra qytetarët, pacientët, është vetmjekimi. Pastaj vetmjekimi nuk lejohet në mënyrë kategorike, pra përdorimi disa barnave janë të ndaluara me ligj, por në vendin tonë, fatkeqësisht dhe në vendet tjera, ti shkon i merr i përdor në mënyrë të pa diagnostikuar, i pa certifikuar me diagnozën përkatëse me analiza laborator. Të gjitha llojet e barnave, antibiotiku. Deri te antibiotikët, ne kemi, nuk lejohet ligjisht, por jemi të vetëdijshëm, ka farmaci që e japin. Tjetër gjë është çfarë nuk lejohet ligjisht, po themi, por që ne i marrim vendom. Ne kemi kaluar pandeminë para pak kohësh. Ne e dim si kanë qarkulluar recetat dhe si janë përdorur barnat në mënyrë masive. Dhe pasojat që kanë dhe sot e kësaj dite, i kam thënë me 10 herë dhe në atë kohë, nuk i ngjan një individi tjetër. Që do të thotë, edhe me të njëjtën diagnoz, subjekti ka specifikat e ndryshme, ndryshe e ka mund kuadrin e gjakut, të metabolizmin. Po, për qëfar pasojash flasim sot, zotë Jakaj? Pasojat e keqmjekimit të pacientëve në kohën e Covid. Pasojat e keqmjekimit varjojnë nga dëmtimi shëndetit deri tek humbja e jetës.
Pra dhe fatalitet. Dhe fatalitet. Dhe kjo ka ndodhur edhe për shkak të përdorimit të gabuar të antibiotikëve, masiv të barnave dhe mosdijes, sepse neve kemi kaluar një fazë që në fillimet e saj në gjenes, meqense u hap tema e Covidit, nuk dihej, nuk kishte një protokoll mjekësor të caktuar për Covidin. Kështu që edhe mjekët vet amëndësonin në marrjen e disa mjekimeve dhe plus edhe pacientët ishin te masat të lodhur, të alarmuar, stresi dhe antikolektiv. Pandemia është virus. Nuk ka pasur protokoll me antibiotik, nuk duhet të kundërshtoj, nuk ka pasur protokoll trajtimi të virusit, sepse virusi trajtohet në mënyrë simptomatike. Dhe në fillimet e pandemisë, të gjithë profesionistët që kanë folur dhe kanë njoftur virusin, por edhe pandeminë në princip, mjekimi është gjithmonë simptomatik. Pse? Sepse virusi nuk të kap në mënyrë të barabartë të njëjtë. Dikush ka pas çrregullime gastrointestinale, do merret gastroepatologu për të rregulluar çrregullimet. Dikush tjetër ka çrregullime të rrugëve të sipërm të fërmarrjes, prekje pulmonare. Dikush ka çrregullim të kuadrit gjakut dhe në pasojë të simptomave, po i them këto për të kuptuar publikun, pasojë të simptomave, mjeku trajton simptomat që shfaqen. Kështu që është shumë e rëndësishme të kuptojmë. Nuk ka një protokoll mjekimi standard. Sigurisht. Në asnjë vend të botës për një virus të caktuar, sepse është gjithmonë simptomatik. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë nëpërmjet kësaj analize që askush nuk mund të bëhet mjeku i vetes, ka specialist. Kjo është morali, kjo është morali tek thelbi i bisedës në farmacistëve që çdo organizëm funksionon ndryshe, edhe në hapat e parë që vinë dhe qase në farmaci dhe thon komshisime apo motrëstime i bëri mirë ky medikament, nuk mund t'ja japim sepse çdo organizëm, çdo trup, çdo anatomi është unike. Çka, pse ka mosbesim ndaj ilaçeve dhe nga studimi për cilin ne jemi mbledhur këtu për të folur që na grishin, na ngacmoi për ta diskutuar. Duke si një përqindje e lartë nuk ka besim tek medikamentet. Çfarë ndodh? Nga puna juaj për diçka me sepse ka edhe një mënyrë të gabuar të trajtimit. Atëherë gjeneza është përcaktimi diagnozës. Në qoftë se diagnoza është e gabuar dhe marrja e medikamenteve do jetë e gabuar. Në qoftë se diagnoza është e saktë, marrja e medikamenteve në konsultim me farmacistin, me dozën që i përcaktohet, atëherë do ketë një sukses. Domethënë, janë disa halka dhe marrja e medikamentit është halka e fundit. Pra nuk është se medikamentet janë të një cilësie jo të mire ato që vinë në vendin tonë sepse ka shpesh diskutime. Atëherë neve jemi një vend që do jemi gjithmonë në tranzicion dhe kemi një jo stabilitet ekonomik, kështu që në vendin tonë ka shumë prurje mjekimesh. Jo të gjitha janë ato më të mira, por neve bëjmë një filtrim. Sidomos, për shembull, unë jam farmaciste në rjetin e hapur dhe në farmacinë time marr medikamentet që mendoj që kanë një cilësi më të lartë se ato të tjera. Kështu që edhe pacienti kur vjen në farmaci, sidomos ata që kanë një besim tek roli i farmacistit ose kemi krijuar një besim reciprok, e pyet dhe thot kush është mjekimi më i dur dhe më i përshtatshëm. E qartë, por diskutimi që mbiet mbi cilësinë e barnave ka të bëjë kryesisht me listën e barnave të rimbursueshme, sepse edhe në anketim një pjesë e madhe e atyre që ishin marrë në pyetje dhe ishin përgjigjur deklaronin se barnat e mundsuar nëpërmjet listës së rimbursimit nuk japin veprimin e duhur. Pra, qëndron si organet kompetente. Majse ju e njihni në realitetin, për te faktit dhe procedive alternative që usilin. Nuk mund të të them një pyetje. Okej, pyetja për ta bëjë një pyetje. Pyetja po themi, ti ke raste që një qytetar, një pacient, vjen merr një recetë, po themi, edhe të thotë, doktoresha më ka dhënë shumë efekt bari, ose anasjeltës, më ka dhënë efekt bari, sepse një pjesë e madhe e pacientve janë trajtuar për të njëjtën diagnozë, sepse sidomos pacientët kronik e njohin efektin e barit në momentin që jep, edhe që se ajep, sepse kemi edhe psikologjin, okej, jo gjithçka është e keqe këtu, sepse ne du të heqim terminologjin në media njërë ilaç, medikament, njërë është turqisht, tjetër është italisht, shqip është barë. Bari përdoret, çfarë na ka ndodhur ne, tani për të diskutuar rreth sistemit. Ne du të kuptojmë, nëse halkat e sistemit nuk funksionojnë, bie sistemi, edhe nëse në 3-4 halka njëra që donë totalisht, ti e kete pa mundur të realizosh efikasitetin në ndim të shëndetit të pacientit e qytetarit. Sistemi farmaceutik, jo vetëm sistemi farmaceutik, komplet sistemi shëndetësor në Shqipëri fatkeqësisht ka pësuar një regres dramatik. Tani jemi tek barna. Që nga viti 2014 u bën ndryshime ligjore
ku u lejua importi paralel. Tani të flasim ne çfarë është importi paralel. Duhet orë të tëra. Hapet mundësia e mos përgjegjësisë së majtësit autorizimit për tregtim, sepse bari është produkt specifik. Kalon disa protokole, prodhimi, analizimi, regjistrimi, kontrolli, monitorimi pastaj të sjelljes në treg, sepse është produkt shumë specifik me të cilën merret farmakovigjilenca. Pas ndryshimeve ligjore të vitit 2014, u hap rruga importit paralel, u hap rruga barnave me cilësi të ulët, sepse kemi dy koncepte. Cilësi, siguri. Cilësia gjithmonë lidhet edhe me çmimin, sepse janë dhe përveç principit aktiv eksipientet e tjerë dhe përbërësi që prodhon bari. Po siguria? Dhe siguria është bari duhet jetë i sigurt. Duhet jetë i certifikuar në bazë protokolleve ligjore, i monitoruar, i kontrolluar për kushtet e ruajtjes dhe transportit, se bari mund të jetë cilësor, mund të jetë korrekt ligjisht dhe mund të jenë shkelur protokollet e kushteve të ruajtjes dhe të transportit dhe përpasoj bie efikasiteti i barit. Këto ndryshime bën atë që ju e keni transmetuar mediat, largimin e disa kompanive prestigjioze multinacionale nga Shqipëria në mënyrë demonstrative për të dhënë alarmin sos që mos shkonim në këtë situatë. Po sot si e kemi, sot si e kemi nivelin. Sigurisht janë larguar këto kompani, nuk janë rikthyer, duhet të them, shiko, duhet të keni parasysh një gjë. Pra, për shqiptarët që na ndjek dhe shkon farmacia, duhet të ketë apo jo dyshim, pra kjo. Sigurisht që ka barna edhe cilësore në Shqipëri, ka barna edhe të sigurta që zbatohen protokollet, kryesisht jo fal institucioneve e sistemit shëndetësor, por fal kompanive ndërkombëtare e distributorëve shqiptar për arsye edhe përgjegjshmëri profesionale, se s'mund ta them jo, por kryesisht biznesi. Kryesisht biznesi. Nën pretekstin e uljes së çmimit të barnave, ne shkatruam tregun farmaceutik. Ju jeni media. Duhet keni parasysh që institucioni i vetëm dhe i të gjithë zëngjirin për kontrollin, monitorimin, analizimin, regjistrimin e barnave në Shqipëri është Agjencia e Barnave dhe Pajisjeve Mjekësore. Po. Në këtë agjenci prej më shumë se 10 vjetësh tashmë u nxorr nga sistemi farmakovigjilencës, që është një shkencë që merret me sjelljen dhe monitorimin e barit në treg për të gjithë kohën, sepse bari bëhen studime klinike, por nuk bëhen në gjitha grup moshat dhe nuk bëhen ashtë sa duhet dhe risku ju për pas probleme të ndryshme. Nuk kemi një mbikëqyrje të barnave në treg? Kemi problem tjetër. Shkoni të AKBM-ja, jeni gazetar, investigojeni. Ka 5 vite që shkatruar laboratori, nuk bëhen analizat e laboratorit. Bari analizohet shumë thjesht. Pra, protokolli i analizimit barnave është shumë i thjesht. Janë aparaturat e thjeshta, është mundësia sepse ka dosjen standardin, është detyrim ligjor që kompania e sjell dhe metodën e analizimit barit. Pra është më lehtë të analizohen barnat se sa ushqimet. Po ju rezulton të gjitha këto problematika? Janë problematike administrative që kjo nuk i shikon, kjo nuk i doktoresha nuk i gjen në farmaci. Doktoresha duhet ta ketë pra shkolla. Kryesisht me farmakovigjilencën atë vetjake. Do të thonë kur vjen një pacient dhe merr një mjekim dhe rivjen herës tjetër në farmaci, unë mund të bëj atë pjocorin tim, si unë ndje, pati efekte anësore, mjekimi ishte më i mirë apo jo. Kjo është ai roli i farmacistit në këtë rast. Do të thonë neve, bëjmë atë pikën e fundit të zinxhirit për të thënë nëse është të farmakovigjilencës. Të farmakovigjilencës nëse është. Megjithatë zoti Jakaj ngriti shqetësimin që sot për shkak të alternativave që vijnë në treg, kemi barna të një cilësie më të ulët dhe barna le të themi të një cilësie më të mirë dhe ndoshta kjo varion edhe nga çmimi apo jo. Cilësia vendet e origjinës nga vijnë. Cilësia si për çdo produkt tjetër lidhet me çmimin, a? Lidhet rrjedhimisht. Domosdoshmërisht, pra nëse kemi një medikament më të shkencës. Pra, për të dhënë një sinjal, nuk është absolute kjo se ne kemi edhe abuzimin e çmimit, a? Qartë. Por për të dhënë një sinjal të qartë, kemi barnat më të shtenjta nga ajo. I njëjti princip aktiv, i njëjti prodhues, i njëjti majtës e autorizimit për tregtim, është më shtrejt në Shqipëri, jo të gjitha rastet. Ka raste përjashtimore, po themi ka qenë edhe me 5 herë më shtrejt se sa në Kosovë ose në Maqedoni. Çndron kjo? Përpastaj duhet të kuptoni, të gjithë këto elemente. Që ne kemi çmimet më të larta në rajon?
Jo për të gjitha. Jo për të gjitha. Ka raste specifike. Ka raste që janë më të larta, por kjo nuk vendoset nga ne. Jo, farmacisti ka të shkrimin e referencës. Farmacisti nuk ka asnjë rrugë. Nuk ka shkrimin e referencës, bari ju vjen me pull edhe ka një përcaktuar edhe çmimi. Është përcaktuar marzhi fitimit, po, e kanë të rregulluar me shitje që është farmacia, që nuk abuzohet me çmimin, është farmacia, sepse neve marzhin e kemi të përcaktuar plus që ka edhe pullën e ministrisë, i cili është tashmë i vendosur nga ministria. Megjithatë, doja me insistim edhe pak më herët që të kuptojnë edhe teleshikuesit se si mund të orientohen drejt për të zgjedhur, le të themi, alternativën e duhur të një bari me cilësi të mirë. Jo rrjedhimisht lidhur me çmimin, normalisht çdo pacient bën ato zgjedhje vetjake dhe prandaj është dhe roli i farmacistit për t'i udhëzuar, për t'i dhënë ato këshillat e duhura, nëse është i duri ose nuk është i duri, nëse është preparati më i mirë në treg ose ka alternativa të tjera. Kjo është gjithmonë. Kemi edhe rastet e pacientëve ku vinë me receptën për shkrimin e mjekut, i cili thotë duhet të shkosh në këtë farmaci, të marrësh, le të themi, këtë produkt, të jep emrin edhe të kompanisë që ka prodhuar, pra në një farë mënyrë të kushtëzon zgjedhje, i kushtëzon pacientin zgjedhje. Po, kjo është zgjedhje individuale e pacientit, nëse do ti. Pra duhet besuar mjeku në këtë rast, i cili thotë do shkosh në kjo farmaci të marrësh këtë medikament, okay, kësaj kompanie apo duhet të shkosh në rolin e madh, nuk është një problem, po mund të ndodhin raste shumë përjashtimore, mjeku të jep barin dhe ti ke drejtën të shkosh vetë te cila do farmaci që duash vetë. E rëndësishme është të përcaktohet. Nuk çalon problemi këtu, po them. Nga importojmë sot? Nga cilat vende? Importojmë nga Evropa, nga Amerika, nga Zvicra, nga Kanadaja, ka shumë vende që importohet në Shqipëri. Ballkani, kemi Serbinë për shembull në treg? Kemi edhe nga Ballkani, e lejon dhe ligji nga Ballkani Perëndimor pasi të kenë më shumë se 2 vite të regjistruar dhe të qarkullojnë në vendin e origjinës, sepse ligji i Barnave është shumë specifik dhe është me kufizime për të garantuar sigurinë, sepse është produkt që falsifikohet, që ripaketohet, dhe ka rrisje shumë të mëdha. Pse flasim, mund të thot një patronazhist i agjencisë Barnave, po kritikon ky doktori se ka qenë dikur drejtor. Jo, nuk është e vërtet. Vetëm nga organet ligj zbatuse, në 3-4 vitet e fundit, janë kapur qindra milion euro kontraband. Duhet keni parasysh nga kultura e përgjithshme, nuk është e thënë ti je ekspert. Barna të cilët futen le të themi kontraband, dhe që tregtojnë qarkullojnë në treg pa pullë, ëh? Bar po pa pullë. Pse vjen bari kontraband? Po si hyn? Sepse ka mungesë në treg. Po si hyn? Kush e lejon? Risku kemi për barna kontraband. Bari nuk është transportuar në 99% të rasteve në kushtet e përshtatshme. Optimale, sepse janë temperatura përcaktuara në protokoll. Është risku i ripëkatimit, i falsifikimit të datës së prodhimit dhe datës së skadences. Dhe ti bie prehet tregu të zi pastaj, sigurisht është në qëllim fitimi dhe kontrabandistët ta servirin prit se ky është i huaj, është pa pull, barnat me pull nuk bëjnë që unë do sugjeroj në të gjitha rastet, cila do qoftë cilësia e barit, po, është më mirë një bari kontrolluar, po, me pullën e sigurisë së barnave, sesa një bar që merr nga një kontrabandist që vjen kontraband. Po, që nuk e di se si është ruaj për si është transportuar. As nuk e din nga ka ardhur fare. Po. Sepse kutia është shumë e thjeshtë për t'u falsifikuar. Pra ju thoni që barnat kontraband hyn për shkak të mangësive që ka sot në treg? Mungesës. Po pse po bëj një pyetje naive, pse nuk plotësohen këto nevoja? Po pse nuk plotësohen sepse u larguan kompanitë. Nëse unë e thash që në kryetherë, duhet statistikat. Statistikat janë forte dhe nuk të lënë të gabosh. Institucioni ka detyrë të dali, të përgjeneshtroj mediat, mua që flas. Sot, në vitin 2000, deri në vitin 2014, kanë qenë të regjistruara dhe qarkullonin në Shqipëri 4280 barna. Sot janë më pak se 2000 të regjistruara dhe që qarkullojnë në vendin tonë. Është ulur numri i barnave të regjistruara dhe që qarkullojnë. Është shkatruar laboratori, është prish sektori farmakovigjilencës, se këto tre element janë që rregullojnë tregun pastaj. Kam përshtypjen që edhe ju si farmacist gjeni shumë problematika me le të themi mungesa që kanë për depot farmaceutike, ndodheni shpesh në këto situata? Ndodhin, por ato zvendësohen në cilat janë medikamentet që kryesisht alternativa të dhura.
këto janë më shumë probleme administrative që gjitha doktori, neve si farmacist kemi problematikat të tjera për t'informuar pacientin, për t'i dhënë më të mirën, dhe unë këtu sot jam në fakt për të thënë që egzistojnë farmaci që bëjnë atë këshillimin e dur, sepse ne jemi halka e parë ku vijan pacienti dhe ka një problematik dhe është në ndërgjegjen tonë për të dhënë më të mirën informacionin më të dur dhe ajo buzëqeshja që pacienti kthehet dhe ka gjetur lehtësi nuk ka fjalë për të përshkruar sot. Absolutisht, megjithatë zoti Jake ne përmendëm pak më herët listën e barnave të rimbursueshme. Për të të doktoresha farmaciste. Është një triad hallk e jashtëzakonshme bashkëpunimi mjek, farmacist, pacient. Po. Nëse këto të treja shputet halka e komunikimit, është shumë e vështirë që gjejat eci mirë. Se gjithashtu problemi qëndron që nuk gjejmë zgjidhje në shëndetin e qytetarëve. Absolutisht. Po ndërkohë për t'u rikthyer pak edhe një herë listës së barnave të rimbursueshme, sepse në një gusht kam përshtypjen unë u publikua lajmi që ushtuan dhe 50 barna të tjera, shkoi diku tek 1300 ca lista. Sa e ndihmon kjo barrën të qytetarëve? Imagjinoni, doktor, se sa kemi ne shikues të cilët na ndjekin në këtë moment që janë me smundje kronike, që janë të moshuar, që kushtojnë këto ilaçe dhe nuk kanë vetëm një apo dy medikamente, por marrin një sër medikamentesh. Sa e shohim këtë si një lehtësi dhe një anë pozitive? Nuk është shtuar asgjë. E para lista ka dalë shumë me vonesë, sepse ka duhet ishte 1345 medikamente, janë shtuar 50. Shumë më përpara. Ke parasysh tek lista që ti ke drejt të marrësh, sepse ka në listë edhe me bashkëpagesë. Që ke të drejtë të marrësh, janë ato alternativa që ti nuk i merr. Tani po të bëjnë një pyetje ty unë dhe qytetarëve shqiptarë dhe bëni një sondazh ju. Nga familjarët tanë, nga prindrit tanë, flasim për moshat e treta që kryesisht janë të smurë kronik dhe përfitojnë nga rimbursimin, maksimumin e asaj që ka lista rimbursimit. Sa prej nesh mjekohemi nga lista rimbursimit? Nga familjarët tanë, nga rrethit që njofim, nga njerëzit, sepse janë vendosur çmimet e lira absolute, sepse kriteri në listë rimbursimit është çmimi i ulë. Çmimi i ulë do të thotë efekt i ulë dhe i ngadalë. Dhe përfitimi është shumë. Po kur e jep mjeku i familjes këtë medikament, çfarë ndodh? Mbetet në dorën e pacientit, po sa i informuar është pacienti për këtë që thatë ju? Po, kanë informacion se ai shkon e blen në farmaci. E heq recetën me rimbursim, dikush që ka mundësi flasim, dikush që s'ka mundësi, do t'i nënshtrohet. Ose zgjedhin atë që është me pagesë, me një diferencë me bashkëpagesë. Ndodh që le të themi kërkojnë alternativa të tjera për të asaj që ju janë ofruar nga lista e rimbursimit. Ashtu siç ndodh që nuk i marrin para me rimbursim, po marrin ato që janë më të mira në treg. Po gjithsesi mjeku i familjes e ka për detyrë t'ia bëjë me dije, sepse ne flasim për 80 vjeçar, ndoshta që nuk e kanë këtë informacion. Jepet X medikament, por për t'i thënë që kjo është e rimbursueshme në listën e medikamenteve apo barnave të rimbursueshme, por mund të gjetësh dhe alternativë tjetër, se fjala e mjekut është ligj për pacientin, dhe në momentin që e thot mjeku ti shkon do atë dhe nuk lëviz nga e japin në përgjithësi japin informacionin. Kemi parasysh ne vazhdojmë të jemi për fat mirë për shoqëri sociale, pra jemi të lidhur me nipin, me mesen, me djalin, me vajzën, më shumë se Evropa qendrore, po themi edhe Amerika. Realisht në përgjithësi vetëm ata që janë të vetmuar e që duhet e gjithë shoqëria ti përkrahet dhe ti mbështes, pjesa tjetër ne jena shoqëri sociale në këtë jemi ende e kemi këtë avantazh që po themi informojmë, por që edhe mjeku të informon, por ke parasysh moshat e treta, në ato mosha që flasim mbi 80 vjeçja e ka nevojë për kujdestar. E qartë. Kam një kurështit fundit për ju, për të kuptuar se qëfar ndodhë për te i banakut kërë ju shërbeni, ndodhë shpeshe të vinë qytetarë, pacientë, cilët kërkojnë barna, duan të vetë mjekohen dhe vinë të pashëshëruar me një recetë për shkurën nga mjeku. Dhe kërështë për qëfar barna është? Pa tjetër që egzistojnë, sepse normalisht si që thash, farmacia është ajo qasja e parë për një problematik, pastaj qëndrojnë që ka edhe barna që janë OTC dhe mund të merren over the counter pa recetë mjeku, dhe normalisht një farmacist i përgjeshëm, sepse kjo qëndron tek ndërgjegja e farmacistit dhe profesionalizmi i tij, jep alternativa që janë pa lezione, pa efekte anësore dhe normalisht çfarë kërkojnë më shumë? Tani janë të prirur të vazhdojnë antibiotikun për kohë. Jam shumë e lumtur që rinia po ndërgjegjësohet dhe po dëgjon që profilaksia është kura më e mirë. Domethënë jemi në atë fazë që njerëzit duan të mirëmbajnë veten e tyre,
fizikun, lëkurën, gjithë shëndetin në përgjithësi dhe interesohen shumë edhe për suplementet, si të jemi më aktiv, si të jemi më në formë dhe mbi të gjitha, si të jemi më me këto jemi në rregull, me këto jemi në rregull, po a vin për antibiotik, sepse kanë përgjithësi, po a vin kërkojnë antibiotik pa recetë. Dëgjoj, ne nuk jetojmë në Zvicër dhe nuk është se këtu ekziston gjithçka në perfeksion. Patjetër që nga ana tjetër e banakut merret një refuzim dhe një përgjigje negative që duhet të drejtohet. Sepse e din që sigurisht që ka dhe ai do të jetë të ritme si më parë. Patjetër edhe juve personalisht duhet të ketë ndodhur që të shkoni në farmaci dhe të doni më janë qelbëzuar bajame të marr një antibiotik. Pastaj gjithë pacientët si unë. Po çfarë është shumë e bukur kur kanë antibiotik. Sepse do dalim tek ai shqetësimi që ka ngritur Organizata Botërore e Shëndetësisë që për 5 vite nuk do të ketë ka një rezistencë nga antibiotikët. Ne kemi një problem ndaj antibiotikëve aktuale. Është antibiotikorezistenca në Shqipëri që ka dalë rritur në maksimum. Ne si farmacist kemi një fushatë aktualisht dhe themi që antibiotikut nuk janë karamele, prandaj kërkojmë masivisht marrjen e recetës nga mjeku, do të certifikohet nga mjeku si fillim nëse është e nevojshme apo jo marrja e një antibiotiku, sepse në të shumtën e rasteve mund të jenë dhe infeksione virale që ka këto tonsilat e inflamuara dhe mendohet që mund të shërohet me antibiotik, por jo në të kundërt, ajo vetëm mund të japë dëme të shëndetit. Dhe një mesazh fundit nga ju, zoti Jakaj, meqense antibiotikët nuk janë karamele. Nuk duhet në asnjë mënyrë, në asnjë rast qytetari të marrë iniciativë të vetë mjekore. Në asnjë rast, përdorimi i barnave pa recetën e mjekut është barez me vetvrasje. Me vetvrasje, po. Absolutisht. Kështu që gjithmonë me mjekun, por ai tregon se çfarë thotë ju. Por duhet kemi parasysh. Shumë pacientë me kanë sidomos në vendin tonë, por edhe në Ballkan, edhe në Europë. Kur ti shkon në rend për të gjetur një abuzues, me shëndetin tënd e gjen gjithmonë. Po, të marr barna pa recetë. Ti e gjen, por ti në fakt fajtori je vet. Po, duhet të bësh vetes. Shaler fajin abuzuesit. Po. E vërtet, e vërtet. Faleminderit shumë. Faleminderit për gjithë analizën, por edhe për mesazhet me shumë rëndësi që sollët sot në program. Faleminderit ju. Faleminderit. Do të ndalemi shkurt në reklama, qëndroni me ne.